Faleminderit Aureli që na shoqëron çdo mbrëmje me siglën e tij që na është familiarizuar, por një sekond se duhet lexojmë. Rizgjohet zgjebja, mjekja është e çuditshme. Adoleshentët më të prekur shkak bëhen marrëdhënie seksuale e dhënia e dorës. Francesca, sa e lexova, e di çfarë më erdhi në mendje? Që lulzim basha edhe zgjebja zgjohen. Këto dy gjëra. Deliria më të keqen më s'mgacmo me këto tani se që ka bërë shumë e rrezikshme dhënia e dorës, e peti edhe ne op, se mbyllëm si gjithmonë. Megjithatë, sot ne kemi një mbrëmje të bukur, kemi një mbrëmje të gjatë, me pak fjalë një emision fantastik! Sigurisht, sepse kemi një kryeministër piktor, edhe jo vetëm kryeministrin deli po, kështu vazhdojnë poshtë edhe i gjithë piramida. Artista të tërë, amane, aji kryetari bashkis Divjak, o nene, si ishte bera tjetë e prezentimi, moj po me shirit, moj po me atë gjene koka aty, moj amane, me të kije, amane, në te kia sa hi e i kishtë, edhe shpjegon të ati e thoshte Divjakën do t'a bëjmë këshu, do t'a bëjmë ashtu, do investoj, do bëjmë një rrugë këshu ka që fshatë dhe në të fshatë, me pak fjallë Chicago, në me thënë, Divjakën do t'a bëjmë Chicago. Ajde, më vdiqe me këtë livando, kjo sikur me ndelë është urinë, jo... E kam nga Roma vetëm për zotrin të uaj. Nga Parisi, more, të kishe të pak të një shish kësot. E diti që në Paris njerëzit njën të të shkallet, të që pozite janë nga era e parfumit që përdorin mërështë. Ju jeni njeri me shkollë, zotit pataqë. Keni parë botë me sy. Kurse ne qyqarët pas Tiranës se kemi parë. Kozi. Lepe. Leri Furqe. Qotër. Letë thonë si të duan njerëzia, po unë kam qenë në skala edhe kam parë opera me sy. E diti se kujtë i thonë opera? Jo, zotë, një se kam dëgjuar kur atë fjallë. Mos e jetë qaj vlatrit në shpi. Edhe, s'ke si ta dëgjoj. Mund të largohen të mizut i potaqë? A. Të mos dëgjoj se ato mua betet që bëm këtu me efendin u athua të tjerve, se të marre të plasë brënda për nëzjerjet sekretit shtetëror, mërvesht. E, po fjallë është ajo? U vdje se stregojere? Ne sot kemi përgatitur disa prezentime. Ore, qështë e zhurë, më kemi fit gjumë! Na falë, kërë e ka falë. Laguna ka të një të keqe, kur fryet deti, fryet laguna. Të gjitha ujet na vinë, na i përmbysin gjithë të toka bryqësore që kemi. Jo, more! Bryqësia shqiptare, produktet shqiptare, janë t'jarë zakonshme. Natyra shqiptare, është jarë zakonshme. E mirë, shtune se! Valja 2016 dhe këta kje që kam në kokë, e dini që është një nga gjerat më të vështira për t'u prodhuar. Falni po, se flisi besa të ullët. Janë shumë pak njerë sot në Shqipëri që prodhe, vetëm një grua, një mëzeqare që tonë Berat. Dhe ne duham që Valja Dyshe, pash me takien, të hyjë në trashëgimin kulturore shqiptare. Ne do të bëjmë gjitha të dosin. Angra 8 vjetë agitacion dhe propagandë. Êshtë një repart u shtarak, i ruajtur perfekt, shumë i bukur brenda. Folë sa të duash, partit sa të duash, nuk të dënoj njeri pssst. Nuk për tasë do të, edhe kur shkoj në tasë, ma kur këndoj, kështu më këndoj, jam e këtë zë. O ve, mi, o zve, mi, kajtje, kajtje, të gjithë më bajnë qëtësi, biletali në rrugë, ndalujnë dhe makinat, të mos për e të shurën, deri sa të marojt nënë. Dhe tani, ka ardhur momenti, që regjia të më mundësoj lidhjen me shtëpin më të famshme në Shqipëri. Tek e cila ndodhet banori më i famshëm në Shqipëri. Banor, ai me leje të posaçme është paraqitur në SPAK. Publicitet. Brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri.
shkojmë jashtë në Obor, sepse vllai madhe dhe sonte ju pret në Obor. Tre njerëz, një historia ku nga të akuzuar janë kthyer në akuzus. Gjergj Dimitrovi në Gjyq, Enver Hoxhën në Moskë dhe Sali Berishën në Spak. A, ka të drejtë. Kolegja, sidomos te kjo e fundit, kishte vartur Sali Berisha aty në Spak, e ti kishte vënë ata me shpatulla për mureç, kishte lënë në laf pa i thëmë. Po, po, të gjitha ja tha. O matrapaze, o delenxije, o kryshat e diramës, o bandit, krimin, o bandit i kishte thënë, ja që edhe mbas gjithë këtyra, nuk e di ma, janë Shqipëria, jetojnë në Shqipëria ata të Spakut. Tani, Francesca, e kemi të konfirmuar këtë gjë? E tha Berisha me gojnë e vetë, moj. Moj, mirë Berisha e tha. Po bota, që thot bota? Zonë, si jeni? Mirë. Burën, si ma kja? Si ju. Oh, mashallah. Tani, me qënë se ndalova dy yje, do ju bëj pytje për një yll të tret. A të bëshë, ku? Ky yll i tret është Sali Berisha, që doli nga Spak. Oh, vdek shumë për atë. Oh, jo të rosta male. Me këtë jo të vdeshun. Se? Burrit jetoj, unë për atë një për një së vdeshun më vdes. Këtë do më shumë burrin apo Sali Berishan? Burri ka vendin e vetë, Sali Berisha më ka bërë këtu që kam, jam këshu. Je pak gjeloz, je ndo pak gjeloz. Kur fare? Ja, okej. Okay. Jo, kam 53 vjet jam martuar kur asnjëherë. Okay. Sali Berisha është ylli i Shqipërisë. Solli demokracinë. Na hoqi vizat, shkojmë dalimrisht. Hapi rrugë gjithë anë. Spaku për çfarë e thirri pra? Ku jam një grup rrugaçësh që i komandon Edi Rama. Ashtu mendoni dhe ju? Edhe unë. Ka marrë këtu thash, që t'ja u them në sy, kam denonsuar Edi Ramën dhe ju si grup i strukturuar i ti kriminal. Kot, kot që ja tha. Pse u a tha kot? Po, ranë vesh shurë dhe. Nuk u murë vesh se kush drejtoj pyetje më shumë, ata mua po unë atyre. O që i kam punuar atyreve të Spaku të unë tha. O, moj non që i kam bo. Vetëm sa nuk u futen në në tovolin. O, no, altaj, nuk ka ta kot no. Parë një pensione, freshët e afrë. Ke pensioni i ka ngella ti të fa? Ska një tjetë, ka barot. Shiftin të utuar njëri tjetërin dhe nuk dinin që të përgjigjëm. Në fakt, nuk duhet ishte aji në Spak. Duhet jenë këta që janë këtu. Një burg i madh, ki fusë është gjithë branda. Mirë, Juri Sala isha të hishë këmbën zvarë pra për këto tjerët. Sala do t'ali gjithmoni pasër. Ndosha gabime ka bërë, për... Gabime njërzore janë. Këta janë kriminele. Këto janë gjithi së jo vla po hikle në mos, si spa, si këto Berishë, si e pjek krahu tjede një së janë. Zbarë një ka boj, ja ka lujt zotin. A shi fort është, ha? O, edhe Spakun më? Qa Spaku, ata janë kalemojt ati. Spaku Berishës. Se më ka shi fort që janë Kanada? O, si kujtojnë. Po, Berishë është. Berish. Që do me thënë, mund t'i ketë punuar zborin atyre të Spakut Berisha? Tani, për të mbrojtë vetën e mund t'i ketë punuar. Ti e Spaku, unë jam Berisha. Qëfar doni nga unë? Ta themu që ke me. Po, më vi thuaj. Në 90-ën, në athe që do ju betë bukrat e dheut. Ja, ju bëra. Po, një sekundë do ju japë që kune barë. Një sekundë, o që nga puna kam gjelu pa pension sot. O që nga puna, o që të rjetë pushojë në shpi dhe të bojë... O të nga se kusha jepë bukne. Edhe shtëpina i mori Saliu, pse nuk ma privatizoj dhe mua, po nëzori pronatët, si qena edhe në shpina nëzorët. Nuk e mbajmë më në takë më bërë këtë gjë. Po ma akuzon shumë. Një sekundë, Sali Berisha kjo se je. Po, Sali Berisha janë. Po, di jo këtu. Kujtë donë të ty, ja privatizoj edhe je pje lek, atë që ishë me ty. Dhe sa ne që nuk donim... Se su bëri me mua dhe ti? Sepse na gjinjeve, na mashtrove. Ku në shpi isha? Edhe kjo e dirama që esh. Edhe kush do kjoft, në qofë se nuk bëjmë për popin, ati e ka vendin. Sepse edhe unë po të isha lideri, do të shëa popri shtëpi, popri buk, popri lek. E në veri beri, i da buk, shpi, beri nga 8 fëmi, tani po në bëjnë nga një qenë e një matë se në duat, se në zozi, të nisi një fëmi. Ja, ky është demokracia, Saliu e ndreqi e djallit. Për qarë folin ata një? Ti në shumë të shumë abetet aty, a manë mos nga përzirë se janë... Jo, jo, nuk përzirëm në po, që unë jam me Berishën. Me Berishën, e? Po edhe unë me Berishën jam. Nuk e di ku e ti, po unë me Berishën. Pse do thoshti, po, ti e shikonë që që po bëjtë. Dhe jo, janë në pushtet ato e vërtit një ligjin nga të duan ata. Kush, Spaku? Jo, po, Spaku, Spaku përzirë. Po, po si, ka në urdhë ata. Nga kush? Nga Rama. Ja, si bë Rama ima të gjëra. Unë këshu me ndojë. A i komandon tëra këto të gjithë. Êshtë i zoti më? Êshtë i zoti. Êshtë perandor më? Êshtë i zoti. Êshtë faraon? Ore, dos do t'i është i zoti. Ore, unë dua dhe i është. Por edhe mos dua është ti, a i është i zoti. E, disi kam si gishtat e dorës.
këtë pickosh njësoj dhëmbin. Jo, po janë të gjitha të ndryshëm gishtat. Njëmi gjatë, njëmi nuk janë një lloj. Ky më i gjatë është Rama, ky më i gjatë është Rama. Ky më i shkurtër është Berisha. Po shikoj un po pickoj edhe këtu dhe këtu ty. E po ku bashkohen këto të tjerë? Ja kalojnë këti pasaj. Ja kalojnë po të bashkohen. Po nuk bashkohen ata. Ata bëhen kokën me njëri tjetrin. Imagjino pak të kishe shkuar Lulzim Basha në spak. Për Lulin e ka thënë Ilirmeta, Lulit gënjen edhe kur e pyet për orën. Jo, është pak më lart. Si më lart? Më lart. Sa i përket gënjeshtrave. Pse? Më lart. Pse më lart? Po ja, po ta japun shembullin. Ne kishim pyetur gazetarët Lulzim Bashën. Ato prona tek Leon Parka janë të bashkëshortë suaj? Po merren me individin. Jo, të lutem tani, të pyeta konkretisht për pyetjen, ato pronat a janë të bashkëshortë suaj? Po merreni me individin, po ju sa? Po të lutem të shumë tani, përgjigja është po ose jo, nuk ka këtu pa merreni me individin. Ju kanë futur pronarët tuaj që të merreni me individin. Të lutem përgjigju pyetjes. Përgjigjen e audhash. Po merreni me individin. Po të lutem tani, ç'është kjo përgjigje e audhash, po të pyes, është po apo jo? Po merreni me individin. O Francesca tani, të lutem shumë, ose tall me mua. O Delinda. Po si Delinda, ku ka ti unë do të pyes tani të merreni me individin? Unë duhet përqishen! Po të shpërqishen nga unë, për të përqishen, unë përqishen të dhash! Po merë një me individin, thash! Falë, në rëmbeu, po pikërisht kështu, i sorolati edhe Lulzim Basha gazetarët. Sot i Basha, në fjallën tuaj ju denoncuat çështjen e kullave, unë kam një pyetje. Në vitin 2022, në deklaratën në Ili DKPI, bashkëshorti ajo thotë se ka deklaruar se ka përfituar nga trashëgimia 5 apartamente, 5 garaje, 5 llogari bankare me shumë të ndryshme këto llogarit bankare. A ndodhen në Lion Park këto apartamente dhe garaje për të cilat ju keni akuza publike? Edhe një herë, kjo është një përpjekje. Përpjekja më e ulët në debatin publik është sulmosh personin që po lançon idetë. Nuk merren me idetë e mia. Nuk merren me reformën zgjedhore. Nuk merren. Erban, më dëgjoj. Po do merrem me. Jo, një sekond, se një sekond. Ju deklaroj. Një sekond zotëse për pyetje me përgjigje tani. Ëh? Një minutë. Përgjigja është kjo, se ti do më caktosh se doja përgjigjen unë. Jo, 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 un po. Atë lëre dhe pastaj qofse se ke merre pa fjalën. Tani lëre këtu. Po, dakor, më jep përgjigje lutem. Nuk merren me çështjet, merren me personin. Kjo është taktikë e vjetër e medias korruptuar. Nuk merresh me çështën, merresh me personin. Unë nuk duhet të ket asnjë keq kuptim në xhirin e kolektivit tim. Zoti Basha, lutem edhe për etikën e konferencës. Unë ju bëra një pyetje. Normale morë përgjigjen, nëse s'ke pyetje tjetër, jo, kaloja me mikrofonin diku tjetër. Tani ju lutem pyetja fundit për ty. Unë ju pyeta. Pyetja fundit për ty se për, mos për, nuk ka për të pas përsëritje të përgjigjes për pyetjen që bëre. Pyetje tjetër. Si keni apo jo këto apartamente dhe garazhe? Zotri i nderuar, keni apo nuk e keni? Zotri i nderuar. Se keni kaq të vështirë të thoni po, e kemi filan objekt. Zotri i nderuar, unë e di që doni patjetër ta devijoni debatin që të nxirrni titujt ashtu siç ju aqën me porosi. Nxirr të titull. Lulzim Basha është gati ta filloj vetingun i pari. Ai po i dredhon muhabetin. Mos i zini pes. I kaloj mikrofonin tjetër. Apartamentet, 5 garazhe, 5 llogari bankare. Lulzim Basha është politikani që ka deklaruar dhe deklaron çdo vit në mënyrë transparente të dhënat, edhe ato që i merë dhe citon ti. Që shenë rëtull këmër e shokë! I keni apo nuk i keni se nuk është vendodhja? Ju lutem, a i keni apo nuk i keni? Orë zotëri. Publiku nuk e di ku është vendodhja. Ju i keni aty apo Shiko, edhe njëherë. Përpjekja për të devijuar debatin nuk ndaron ty personalisht, pavarësisht presion që mund kesh nga televizioni. Jo, nuk kam presion. Pyetja tjetër. Sot Basha, keni përgjigje për pyetjen? E përgjigjen 3 herë, Ermal. Pyetja tjetër. Po, një aksionist që nuk ja thoni emrin, nuk ka bërë akuza publike. Aksionistët shkojnë e vinë, e vërteta mbetet. Emri s'ia përmendi, se ju ka bërë akuza publike për këtë gjë. Aksionistët shkojnë e vinë. Apartamentet dhe garazhet mbeten. Vetëm se thotë i fjalë urt popullore, shoqënia shoqëni, po qesjet shkojnë të vi. Apo e kam gabim? Mbetet e vërteta. Lulzim Basha kërkon veting të gjithë politikanëve duke filluar nga vetja. Të tjerat, i merë lumi si që ka marë. O, Francesca, që po me vullën, se nuk kam qenë një dy ditë fort e këthjelët, kush e ka vullën? E ka... Po që se di, Odili? Se di as tia? Si, nuk e di kush e ka vullën? Jo. Po, si kur u bë gjyshim duket? Jo, është akoma më duket në qykat, po... Se më duket qytata e lartë, më duket gjykata e apelit apo ja apelit. Si jam shumë e sigurt, si jam shumë e sigurt, a? Jo. Nëse këtë punën e vulës që thoni ju,
zgjidhet vetëm te Eni Çobanit. E shihemi në gjyq, ku përball njëri tjetrit janë Sali Berisha dhe Lolzim Basha. E ndjekim super montazhin nga Esi. Më lere më që më tregon këto zhirume, hirume, o të kam prurë unë të jozën jenit, kam prurë unë këtu. O, ti për tu ta kesi u jemu këtuare, po hemë të më prurë e të zhim, me të shirë. O, lere atë hilu ke problemim. O, e të ikë, do, ma hejt një qave shte jasë. Jo. Si do t'ajte koncerti në vitin 36, duan të këndojnë, le të këndojnë. Kur populli këndon, është mirë për qeverin. Po, akoma më mirë o deli është kur qeveria këndon. Pa. Dy zonja, do me thëmë njëra zonjë, njëra zonjush, të dyja nga qeveria, njëra ministre, tjetra ish ministre. Me mikrofon në dorë. Pa, zonja dhe zotrin, para jush! Mimi Kodeli dhe Elisa Spiro Pali! Çfarë do kini mirësinë të na këndoni, zonjëza të artit? Ju pas keni ma le nga qeveria, pa. Të dyja do këndoni zonjat të ndëruara? Kur më vjen, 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 kur më Mi pëlqen shumë kënga Mamodijes, sidomos ajo një lule doli nga xheneti. Kurse unë vdes për këngën, një djalë dhe një çub gjithnisin dënjan. Sikur të neknoi ta këngë, vallaj do na bani qefin shumë. Hajte lumë të e goj me çub. Për t'ja kënduar, vetëm një ka ky vend që ja këndon mirë popullit. Edhe ai është ai gjati. Ah, Deli, më ke kujtuar. Ha. Ah, moj Deli më kujtove performancën e Ramës në Shkup. Qa performancë! Si ajo e këngëtarve të mdhej. Tony Bennett do e të thoi. Me atë e kemi dhe montazhe. Ba, kryeministri Edi Rama. I shoqëruar nga montazhi jon në notat muzikore të këngës If I Rule the World. Sikur të drejtoja botën. Edhe në fakt ka qenë drejtuesi i OSBE-s, ka qenë edhe drejtori i Këshillit të Sigurimit. Po ndjeki montazhin më mirë. If I rule the world, every day would be the first day of spring. Every heart would have a new song to sing. And we'd sing of the joy every morning would bring.
If I ruled the world, every man would be as free as a bird. Every voice would be a voice to be heard. Take my word, we would treasure each day that occurred. My world would be a beautiful place. Every man would say the world was his friend. Every head would be held up high. There'd be sunshine in everyone's sky. If the day ever dawned when I ruled the world. Deli, po, e ke parasysh ti Genghis Khan? Po si se kam parasysh prisi mongolve. Ashtu dhe, a i Deli është rimi shëruar në trupin e Taoland Balës. Më fute frikën tani. Kemi prova për këtë gjene se ti për këto punët mistike, që ku të angop. Ja, ku po të angop që ta kuptosh. Tani, ja. E ke parasysh ti që mongolët kur sulmonin plaçkisnin? Po, plaçkisnin dhe pasurin e vinin me ato që plaçkisnin. Bukur fort. Tani, Taoland Balla këtë filozofi ja ka fut në tru edhe policist të shtetit. Po e dim në këtë gjë, e dim, zdo mën, sekuestro Taoland Balla makina luksoze të shtenjta, jepi a polit. Sekuestron tani vila pushimi të shtrejta, hotele, si që ishte aji hotelit në Vlorku në bashkëpunim me ministrin e brëndshëm të Kosovës, e sekuestroj dhe ja u dha policëve për të bërë pushime. Ashtu, a? Po, ashtu. Po me ato që u gjetën në shpine Ben Ahmetaj, që bë? Me vendim të pushtetit, Laja vjen të shtetëzoj palatin e mas të Beqirages. Ky është hoteli me gjithë të hapësirën tu, gjitha këto. Kjo është shtëpi u shtetëzua. Ja vendimi Beqiraga, i paf shajrin e i ndjef shlezetin. Ja ku e ka dhe dedin ati. Me ma të kuaj nuk ndërtoj shtëpi ale. Vedi dole të zërë saj punë, ale pra ndërtoj e një Shqiprin. Qkej një gjirat bini qafë, nuk u pengon njëri. Do investojmë që ta kthejmë në një hotel të pushimeve të punojzve të policisë të Kosovës, punojzve të policisë së Shqipërisë. Se na e merë këtë malë qeveria? Popullit fukara po ja japim? I kishe veshët këtu tja po jo? I kishe. Ta gëzosh, drejtor. Mere ndërzim. Osu që dit asak dirë, ja pafsh hajrin tokës. Sa metra katëror është sekretar? 3.89 metra katëror është ndërtimi. 3.89 metra katëror është ndërtimi. Reforma ja merë të gjitha. Do të shojmë sa dhoma kadët. Ti të kesh palat veror me te të dhoma, me qardache, bodrume, njerëzia ta glin jashtë, kjo si ku nuk shkon fare. Po gjë e parë që du të bërë është një arkitekt që të shoj gjithë projektin. Të shikosh si ti presin si me gërsherë, si shqenë, si ndajnë me njëre tjetërin, si një zogori qenësh, tokat e mija. Të dashur shikues, kemi ardhur në fund të pjesës parë, po ju mos u largoni nga ekrani, sepse... Pas pak do të rikthehemi sërish. Publicitet. Rizgjohet zjebja. Mjekja është e çuditshme. Adoleshentët më të prekur shkak bëhen marrëdhëniet seksuale e dhënia e dorës. O Dili, lajmi keq që shky po me thënë drejtën, më mirë zgjep sa si ne, se sa morracak si francezët. Kush e tha që francezët janë morracak? Që
Së ke marrë vesh ti? Ja. Në Francë ka plasur ajo çim ka tartabici, qa quen ato? Është sezoni. Bo, mose do filloj do kruem të shi. Mose do filloj, ama antilem këto, jo mora, jo zjebje, po të këthemi pak tek halet tona, sepse do të tregojmë për një zotëri, një avokat të nderuar, i cili ka integritetin dhe erdi këtu e soli shqecimin e vetë për mungesën e barnave jetike. Dhe avokati vuan nga një sëmundje si që është diabetik, shtu që e ndjekim. Unë jam një person që jam i diagnostikuar me diabeti sipit ose në jumë populore diabeti ujtë. Mm-hmm. Kam nga 2005, si mbas kartelës të pak, në po unë kam më përpara, që unë jam kuruar me, në fillim ishtë me minirin dhe pas e hoq nga qarkullimi minirini, dhe është një medikament Nocutil, ose desmopresin, po Nocutil e ka të shkruajtur me të madhe. Ka 6 muaj që ky medikament e shhequr nga qarkullimi dhe nuk gjendet në Shqipëri në asnjë depo dhe në asnjë farmaci. A ka zëvendësim ky ilaç? Unë kam vajtur te mjekja specialiste, e cila kam nëpërmjet dhe mjekës familjes, i kam kërkuar zëvendësimin e këtij medikamenti dhe më ka dhënë rekomandim po me të njëjtin medikament, sepse nuk ka zëvendësim për këtë medikament në Shqipëri. Në rast se një pacient me këtë diagnozë, me këtë lloj të diabetit, nuk e përdor në kutilin, cilat mund të jenë pasojat? Atëre, në bazë të dhe çka kemi marrë informacion dhe nga mjekët, është një diabet të ujë, gjë të cilën neve konsumojmë shumë ujë nëse nuk marrim medikamentin, pim shumë ujë, po në të njëjtën kohë dhe ka dhe urinim të shpeshtë, gjë të cilën trupi pasaja nuk hidratohet, me fjalë pson atë nuk ka lëngjet e dhura, nuk qëndrojnë lëngjet e dhura në trup. Dhe në bazë dhe të, se ne nuk jemi mjek, po në bazë të informacioneve që kemi, nëse nuk do ketë lëngjet trupi dhe ne nuk do kemi mundësi të marim lëngjet në moment, atëre mund të shkojmë dhe në fatalitet. Duke qenë se fondi sigurimeve është i detyruar me liq që të siguroj, ose më sakt shteti në bazë dhe të kushtetutës në nënit 55 të kushtetutës është i detyruar të siguroj të shëndetin e të gjithë shtetasve të vetë, unë jam drejtuar me një email fondit të sigurimeve, dhe deri sot nuk në kanë kthyer asnjë përgjigje për këtë email që u kam nisur, si shqetësim. Fakti është që edhe sot, edhe mbas emailit, jo vetëm që nuk ka kthyer përgjigje, po fakti është që nuk ka akoma medikamente për këtë lloj sëmundje. Nuk jam vetëm unë, në informacionit që kam unë ka goxha të diagnostikuar me këtë sëmundje, gjë të cilët besoj janë në të njëjtën hall si puna ime që vuajnë në këtë mënyrë. Edhe ja shtetit nuk i jepet ky medikament pa recetën e mjekut specialist të çdo lloj shteti që ne jemi interesuar. Dhe është e pamundur që ai medikament të merret pa recetë nga mjekët në shtetet e tjera fqinje. I bëj thirrje shtetit shqiptar të ndërhyjë në mënyrë urgjente për të pajisur të gjitha farmacit dhe me këtë medikament që të japi mundësi pacientëve të kësaj diagnoze për të kuruar me këtë lloj medikamenti. Pasti është e pamundur për të marrë dhe jashtë shtetit. Dili, kam një lajm të gëzuar dhe një lajm të hidhur. Këdo përpara? Po, të hidhurin. Lajmi hidhur është që jo. Si jo? Jo pra. Po i gëzuari? I gëzuari është që u morëm ne me këtë situatën e barnave në mërngesë. Po? Po. U bë situata më lëmsh se sa ishte. Ja ta ndjekim. Ti për mos. Kam ndjekur. Çfarë është? Për të rritur, kam recetën për mami. Sa kushton kë? 900 lekë. Kë nuk është më rimbursim, besë, ja? Kemi Vermox. Po, në depo se kam pyetur 2-3 farmaci se kishte. Ska. Pastaj t'ja bëj. Ku mund ta gjej? Ndiqja? Nuk di po të orientoj se ka kohë që është mungesë.
Keni vermox? Vermox? Ku mund të gjej? Te besoj si që është poshtë që e zë farmaci. Havari. Jo, nuk ka, është nuk gjej. Di që kur do merë lako? Jo, nuk ka pas. Po në depo? Në depo? Ska. A keni fevari? A keni ventolina pomp? O klenil pomp? S'ma merë në mbi. Janë munges apo? Janë munges. Munges. Në depo nuk ka? Ja. Si i bëhet? Se ka mami shumë të domosdoshme. Kam pyetur e s'kam gjetur. Urdhëro? Në farmerjeku. Për çfarë në farmerjeku? Çfarë nuk jepi gjë tjetër? Zëvendësim thuaj. Po këtë i merr me rimbursim. Edhe ventolinë dhe klenilin. Okay. Jeni ventolina pomp? Ventolinë? Jo, ha? Salis. Ventolinë është rojo tjetër. Po pra pompa që është? Pompa është dy lojës, tre lojës. Po. Emri ventolinë nuk ka. Salis po, që është... Jo, ventolina. Ventolina më duhet. E ventolina pomp? Jo, është munges. Munges, ha? Kur mund të dhija, po s... Ka shumë kohë që është munges, do bëllë diku një tre javë dhe nuk e kam ide se ku mund. E ke këta fysiotens dhe rotikates? Nuk ka fare? Të dhije ku mund të gje? Në përde, po s'ka? S'ka. Se kam të domosdoshme për mamën. Mm-hmm. Që sa është munges? Po, do në në të mua. Fysiotens 0.4. Ndodhem në fundin e sigurimit të detyrueshëm të kujdesit shëndetësor për të vetme në arsye për të marrë informacion në lidhje me mungesën e barnave të rimbursueshme në treg. Barnat të cilat janë në numër të shumë dhe prej disa muajsh mungojnë në përfarmacitë tona. Çfarë shkakton mungesën e tyre? A ka ushtruar ky institucion kontrolle në përfarmaci të ndryshme në lidhje me mungesën e këtyre barnave? Që para disa ditëve kemi dërguar pranë fondit të sigurimit të detyrueshëm të kujdesit shëndetësor një kërkesë me shkrim për të gjitha pyetjet që ne kemi. Do ishte më korrekte shumë të përgjigje ta marrë në një intervistë, të mënyrë që të informojmë dhe opinionin publik i cili ka paraqitur këtë shqetësim, më saktësisht personat të cilët kanë nevojë për lidhje të rimbursueshme, se pasi shteti ofron pse ka mungesa. Shteti paguan këto ilaçe, pse ka mungesa? Nuk e di se sa do realizohet për çështën e intervistës, po e di që përgjigjen do e merrni për çdo pyetje që keni bërë. Tani nga ajo që pashë nuk është se kuptova gjë, do më dhënë ajo që kuptova është që nuk ka barna. Jo, barna ka. Erdhën barnat që mungonin ilaçet e rimbursueshme. Po, po pra erdhën. Do më dhënë erdhën të rimbursueshme. Po, por nuk janë të rimbursueshme më. Si nuk janë të rimbursueshme? Do me thënë që njerëzit duhet i blenë me kursimet e tyre, me lekët e tyre? Gjadat u rikthyen sërish në farmacitë e kryeqytetit për të zbuluar nëse barnat e rimbursueshme, të cilat në muajin dhjetor mungonin në farmaci, janë kthyer, a janë pajisur këto farmaci me barna, apo jo. Ajo që zbuluam, është më e rëndë se sa fakti i mungesës së këtyre barnave. Farmacit, të cilat kanë të lidhur një kontrat me fondin e sigurimit të detyrueshëm të kujdesit shëndetësor, nuk i kishin barnat e rimbursuara, ndërsa farmacit, të cilat nuk kanë një kontrat me fondin e sigurimit të detyrueshëm të kujdesit shëndetësor, i kishin barnat, por këto barna shiten pa rimbursim. Ka ardhur fëtarina? Ka? Ka. Me rimbursim e keni këtë fëtarina? Jo. Ka verine.
mamin, e kam në recetë. Të rimbursosh. Në së drejtë. Ka ardhë? Ka ardhë, do me thënë kjo. Po. Dhe kjo ishte munges, kam dajtë. Këtë së prinsë. Po. Ka ardhë? Me rimbursosh. Ok. Po, si ka? Qëta kushtonë? 8.000 lekë, është me rimbursim kjo? Për mamin e kam, po. Unë të shëtëm? Po. Ok, sa është kjo? Ja. Po. Fizioterapeutë 7.800. A, është me rimbursim? Sa më rimbursim. A, nuk e farë, a? Ja. Po, mamë të vini merë veta, po. Vedëm se me shkanë që munges për ata. Jo, ka ardhë për të ardhë. Po, kjo ofisë jëtë temës. Ka nga jo? A është me rimbursim? Në kanë të reko nga të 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 tira nga të tira. Ka rimbursim kjo, a? Sa është, qa është mimi ka? Po, kjo një të mamë të merë me rimbursim, po për nartë. Vermox? Vermox? E me i kanë që? Termo? Po. Shikoj edhe nëse ka ardhë që të ditë pak të dini një vend të marrë. Ose shumë gjerë. Ose shumë gjerë. Ka ardhë Katarina? Jo. Jo. E i vermux? Jo. Ska? Jo. Po Fevarin? Jo. Shansa në? Ka ardhur vermokse? Ja. Jo, po favarin, favarin. Jo. Jo, asa jo. Ka ardhur kje vermokse? Jo, asa. Ka ardhur vermokse? Jo, shmëngjes. Kje të fyshtë të denës? Zëvënsim, ka. Kje vaj zëvënsim, në? Zëvënsim. Sa kushton kje? E ka të cëtë në të të një të të një? Jështë. Po nuk e ditë. Se ka ndërë për mërë? Nuk e ditë. Shitën, po. Hajde mos u bëni pesimist se do rregullojnë gjërat edhe në këtë vend. Do rregullojnë, vetëm vdekjes nuk i bëhet darma. Jo, të lutem shumë, mos më hyte vdekja se edhe vdekjes ka raste nuk i bën dot derman. Si nuk i bën derman? Pse nuk i bën derman? Po nuk i bën dot o Francesca sepse to be or not to be. Hamleti. Jo, zemra. Të rrosh atë mos rrosh. Po, Hamleti pra? Jo pra jo, është njëri këtu në Tiranë që të rrosh, atë mos rrosh. Po që halli ka? Qështja? Që halli ka, më i del? Po si që halli ka, o zëmra ime? I ka vdek një afërmi vetë dhe nuk e që regjistrojnë dot. A e kupton ti që në këtë vënd shteti nuk i jep dot dum, nuk i jep dot zgjidhje, nuk i jep dot derman. I vdekuri është i vdekur, apo është i gjallë? I vdekuri me të vdekurit, i gjalli me të gjallët, është kjo një thënie shqiptare që shumë prej nesh e dim. Përveç institucioneve shqiptare, sepse ti mund të figurosh i gjallë në regjistrat e tyre, edhe pasi ke 11 vite që ke vdekur. Quhem Kozma Stefa, banues në qytetin e Tiranës, kam një problem për një të ndjerë që ka vdekur në vitin 2012, i cili quhet Ervin Ilia. Ai edhe sot figuron i gjallë. Kërkoj që ky njeri të që regjistrohet, mos tjetë i vdekur midis të gjallëve, familia e Ervinit nuk ekziston me. Pra arsye se më datë një shkurt të vitit 2023, ati i vdekje edhe i ati, që që nuk ka asë njeri në këtë familje. Që të ndjekit qështin e tjerë? Që të ndjekit qështin për të bërë, do më thënë, që regjistrimi. Qëfar lidhje keni ju me të ndjerin? Bashkëshortja ime e ka djalin e Dajs. Pasi a i ndroj jetë në vitin 2012, Indjeri është marrë, do më thënë, nga trauma në Tiran, në përmjet një agjensi funerale këtu në Tiran, që ata janë përmetar, e morën viktimin të ndjerin, e transportuan për në Qarshov, ku u bëdhe ceremonia varimit. Familjarët e ti ndoshë ndojnë procedurë për të marrë certifikatën e vdekjes, që a i të shpallej si vdekur aso kohë? A, nuk digja. Bashkë me Zotin Kozma, tani do t'i drejtojmë Ministrisë të Brëndshme për t'a deleguar akoma më të këtë problem. Zotin Kozma, eja. Po. Ka një muaj i qështë që janë mbyllur për qytetarë. Në fakt, janë mbyllur? Është mbyllur, po. Pritja për qytetarë. Po, është të me liqë, sepse ka dalë më njëra online. Ne nuk mund t'i detyrojmë do të specialistët t'i zbresim poshtë të sharin qytetarët, sepse është mbyllur me liqë, dhe ju japim këtë formular që
Shumica pretoria dhe ndoshta nuk din që të sharohen këtu. Ministria e Brëndshme është institucioni drejtoria e përgjithshme e linjës civile. Sharon problemin, lërë numër kontakti dhe email dhe të kthejmë përgjigje aty. Zotëria është moshën e gjyshit tim, thëmë drejtën. Gjyshi me thëmë drejtën, as email, as internet, as i telefon që i ofron email ose kompjuter nuk ka. Po, si zgjidhet në këtë rast? Zakonisht kemi nxjerr dikën nga bashkëveritja që merret me menaxhimin e sistemit. Po, pa mund na nxjerrni tani dikën nga bashkëveritja? Po, kemi juristin për ju. Po, edhe sa shërbimisht vetëm i çuqat. Zotria do të plotësoj këtë. Po. Okej. Email kontakt dhe numri. Nuk ka email zotria. Ky është problemi. Ky është shumë drejt. Ky formular që zotria po plotson, çfarë është tamam? Është formular që do i çoj drejtorisë përgjithshme të linjës civile. Tani nuk keni ndonjë email të ndë Nuk di ta ngallshim atë më qenë, nuk dim që pa. A mund t'u hapë emailin ti me që nësot po ndjek rastin zotris? Ma jep ta shkruaj të lutëm, ma pas. Atëherë me që nësot kam lënë emailin tim, pak a shumë sa vonon, sa dit merë këthimi përgjigjes? Po e i të fotin. Po. Jemi rikthyer sërish në Ministrinë e Brendshme për rastin e zotit Kozma Stefa. Zoti Stefa kërkonte që i afërmit i ndjerë prej 12 viteve të çregjistrohet nga regjistrat e gjendjes civile pasi figuronte ende si gjallë aty. Përgjigja që ne kemi marrë nga Ministria e Brendshme në lidhje me këtë rast është një përgjigje së cilës i mungon data, vula, numri protokollit, por edhe firma. Kjo përgjigje gjithashtu na citon ligjin dhe nuk na sqaron mbi këtë ligj. Kjo përgjigje nuk është as pak sqaruese as për zotin Stefa, por as për mua si gazetar. Zoti Kozma, nga Ministria e Brendshme, nga Drejtoria e Përgjithshme e Gjendjes Civile ne kemi një përgjigje. Ju këtë përgjigje besoj se e lexuat dhe më thatë që nuk jeni i qartë. Kjo përgjigje është gjysmake, domethënë me vendim gjykate, unë e dija përpara se të bëja ankesë. Tani nga kjo familje nuk ka ngelur asnjë njeri. Nuk kam bërë ankesë. Për këtë të ndjerin që ka 12 vjet që ka vdekur, edhe figuroni gjallë. Tani kjo letra, kjo shkresa, kjo s'ka as numër protokolli, as firmë, as datë, as vulë. Këta mund të bëj dhe unë. Zotria, mund të dali dikush nga institucioni juaj të na sqaroj për lidhje me këtë përgjigje që kemi marrë? Dani, si mund ta marrë seriozisht këtë përgjigje ku nuk ka asnjë vulë? Nuk ka një numër protokolli, ku nuk ka një firmëtar. Tu te Drejtoria e Gjendjes së Përgjithshme të Gjendjes Civile, ka një njerëz që merr rrogën sot aty apo s'ka? Po tjetër. Një nga ata duam. Të dalë njëri tani. A ka mundësi të dalë dikush nga institucioni të na sqaroj në lidhje me këtë përgjigje komplet e pavlefshme, das pak profesionale? Urdhrone. Faleminderit. Kjo është nisur institucionit, po vaj rrugës është. Mfal, kjo është po njëti dokument që po, ban... Po, në? Po, gjithma, po, është nisur institucion, kjo është. Po, po prapë zotria me shpjegimin që i kanë dhënë është i pa qartë zotria, mund dali dikush në sjeroj? Zoti Vangjush Stavro, a ka mundësi të na dalë në apë vetëm një intervist? Kush e vendosi vullën këtu zotri? Këtu e protokolli, nga protokolli. Protokolli? Tani, po, kemi një varë. Po. Te ky varri pretendohet që kemi një të vdekur. Po. I cili presupozohet që ka vdekur në spital, pra e ka kartelën. Po, ka disa të dhëna. Pa tjetër ka të dhëna, po në fund fundit e dëshmon dhe agjensia funerale, po. Se është bërë një varr, është bërë një vartim, kanë qenë njerëz që kanë marrë pjesë. Po. Më kupton? Po. Po pra, tani pse nuk zgjidhet, çdo gjë është e qartë. A, e kuptova, do dalësh ke shteti ti. Po, po të shteti pra. Shteti është shtet, motra, shteti merret me letra dhe me burokraci. Mirë pra, tani, me që zgjidhet me letra dhe me burokraci, me që merret shteti, ma thuj pak zgjidhja cila është? Zgjidhje ka, zemra, po zgjidhja është shumë e kushtueshme dhe do kohë. Prandaj, më mirë le të pyesim avokatin Erald Aga se ai është nona për këto punë. Drejta ligjore për të bërë regjistrimin e një vdekur e kanë familjarët e personit, pra familjarët madhor, e kanë edhe të afërmit e personit. Tashi ligji për gjendjen civile që ndryshuar në vitin 2020 dhe me ndryshimet e fundit 2021-shit nuk e specifikon kush janë të afërmit e një personi. Nëse personi i vdekur del nga një institucion shtetëror, siç është morgu, siç është spitali, këtë bën institucionet përkatëse, vetë shefi apo drejtori i morgut apo i spitalit, me letrën shoqëruese, certifikatën e vdekjes, pasi të afërmit apo dhe familjarët nuk e kanë kryer regjistrimin, e bën personat e institucionit përgjegjës. Ndërkohë,
Po ashtu, nëse nuk e ka bërë as institucione përkatë, sa staf, fërmit, dhe ka kaluar një periudhë relativisht e gjatë kohe, si në rastin konkret, atëherë i lindet drejta që të bëjnë një gjyq për vërtetim fakti juridik, quhet, që do të provojnë faktin e vdekjes së personit. Ky është ndër gjyqet më të vështira që mund të bëhet, sepse kanë kaluar shumë vite dhe gjithë trupi nuk është, duhet bësh varrimi personi, duhet marra dënoja kockave, duhet krahasuar dënoja kockave me familjarëve të personit të varrosur, referuar ligjit për gjendjen civile të ndryshuar së fundmi, nuk ka një përkufizim të rritet afërm. Unë, si avokat, më shumë do deduktoja që i afërm mund të ishte më shumë rreti trashëgimtarve, por ligji nuk ka, kështu që mund të aprovoj dhe ngelet çështje e debatit gjyqësor, kjo pjesa e të afërm, sepse nuk e ka përcaktuar ligji rrethin e të afërmve që duhet i drejtohet gjykatës për të vërtetuar këtë fakt juridik të vdekjes. Sa mund të shkojë kostoja për të hapur një proces gjyqësor? Kostot janë shumë të larta, sepse mjafton vetëm me analizat e dënës që të kockave apo çdo merren që nuk bëhen në Shqipëri, bëhen jashtë shtetit, janë kostot e avokatit, kostot e ekspertëve këtu, janë kosto marramend 10.000-15.000 euro. Një shtëpi, dy sahat. Jo, një shtëpi edhe një sahat. Po edhe një e ke dhurat nga OSHE-ja. Bravo, shumë mirë, edhe një dhurat nga OSHE-ja. Dhe për këtë sahat, shteti OSHE-ja detyron të pagoj 3 milion lek të vjetra. Shumë bukur, kjo në Shqip quhet? E zhytme. Ja, quhet e futme. Jo, nuk qëhet e futme, qëhet e zhytme. Po pse e zhytme? Po qëhet e zhytme pra se ja kanë dhe saatin dhe e detyrojnë të pagoj 3 milion lek. Ndodhimin e astirë, pasi në redaksin e emisionit Gjadat kanë bërritur një denoncim nga një qytetar i Tiranës. Qytetari pretendon se në ndërtesën ku ai banon, i është vendosur një sahat i dytë për të cilin ai nuk ka patur kur djeni dhe nuk ka firmosur kur një kontrat. Ky sahat e bën zotrin debitor pran OSHE-s. Atëherë, problemi im është ky se unë vetëm një sahat kam pas. Këtu këtu. Edhe dikur mora vesh që pasam edhe një tjetër imagjinar. Ky dyti domethënë nuk ekziston as këtu në kabinë, as mas eventi, as kanë paguajt kontratë, as hiç. Vetë kanë hap, vetë kanë mbyll, vetëm kanë qyt debitor një 3 milion lek, pastaj kanë mbyll se si kanë paguajun ato lek kot, e kupton palidhje. Edhe tash ja shikoj, ky është atë numri im, që përfundon me 89, dhe atë tjetër kishin punë me 88, mbrapa e kanë janë detyruar ta bëjnë tek 89, gjasme që nuk ekziston, mos u merrni kot sepse ndroshin faturistët, edhe një herë 88, një herë 89 bëjnë, po ky është ka tjetër. Atëherë, ky është sahati i shtëpisë suaj. Shtëpia juaj ndodhet në këtë pallat, apo jo? Ju keni ndonjë biznes? Jo, çfarë biznes? Në emrin tuaj ekziston dhe një sahat i dytë. Që këtu nuk ekziston fizikisht. Jo. Se kush e ka firmuar, se kush e ka bërë sahat, se kush nuk e di. Ju kontratë keni vetëm për këtë sahat. Vetëm këtë, gjithmonë kam qenë korrekt me këtë kontratë. Me këtë sahat, me këtë numër kontratë. Por e keni marrë vesh që në emrin tuaj ekziston dhe një sahat i dytë. Ndryshon elektricisa, e thoshë një herë na del 88 ky sahat, jo një herë na del me 89 në fund, domethënë 262188, 262189. 100 ku ta faturojmë? Morë valla, unë vetëm këtë kam paguar gjithmonë. Kam delu ku diun se çfarë thoni tani. Ju keni paguar gjithmonë 89-ën. Po. Po. Tani, momentin që keni marrë vesh që ekziston dhe një sahat tjetër. Po, imagjinar. Imagjinar, po. Ku jeni drejtuar? Jam drejtuar te zyrat qendrore të OSHE-s. Çfarë ju kanë thënë? Na kanë thënë, po jo po bëj një ankesë, jo po shko te ajo pjesa tjetër aty afër Deli Jorgjit, jo po pastaj shko te treni ku është jo po do dalë një ligj që do i anullojnë të gjitha, sesi punojtë janë shumë veta, do i anullojnë masin që, kupton? Te ky sahat fiktiv, që nuk ekziston sipas jush. Sa para keni ju për të paguar? Sipas atyre, unë gjatë më pas kam një 3 milion për të paguar ke ky imagjinar. Zotria ka një problem, që është debitor në një sahat të dytë, një sahat për cili nuk ekziston as fizikisht, as me kontratë, dhe ka për të paguar 3 milion lek të vjetra. Shërbimi klientit në Astirë na drejtoi tek zyra qendrore të OSHE-s. Ata gjithashtu na dhanë disa detaje të kontratës së sahatit të dytë, që është firmosur në mënyrë provizore nga grupi i punës, apo jo? Po. Këto janë detajet e kontratës. Është firmosur vetëm nga ata, jo nga unë. Po, vetëm nga ata. Në njëanshme. Të këtij sahati të dytë. Imagjinar. Që ne nuk e gjetëm atje në mënyrë fizike. Kështu që me këto detaje kontrate ne do të shkojmë tek zyra qendrore të OSHE-s dhe të marrim informacion më shumë. Okej. Okay. Nisemi. Zoti Kola, çfarë do të bëhet me rastin e Zotit Ermal?
Atëherë malin e pritëm, pas e erdi përmes emisionit tuaj Xhada, takoj drejtuesin e institucionit, i cili u njoh më nga afër me rastin, në pranitë të tij ishin edhe dy specialistë të fushës, u pa paraprakisht në sistem se çfarë kishte, çfarë procedurash ishin ndjekur deri më tani për të kuptuar thelbin e gjës, sepse po flasim për një rast që daton tuaj 10 vite më parë, a diçka më tepër, kështu që paraprakisht dalin që janë dy kontrata. Dali që kemi një ankesë të vitit 2021, zoti Mustafa Raj është rritur nga një nga specialistët tanë që do bëjë një procedurë, le të themi diti ku rutin, për të parashtruar kërkesën bashkë me kartën identiteti dhe ne t'i futemi një hetimi të thelluar administrativ për të parë se ku ka ngelur gjëja dhe cila do ishte zgjidhja, nëse ka zgjidhje për abonentin. Besoj se sot java do kemi një tablo të qartë. Ermali besoj se është lodhur me gjithë të cejake dhe ne i kërkojmë djes nëse i kemi shkaktuar gjithë të probleme. Ne do bëjmë verifikim të fundit për të parë nga një grupi jo. Faleminderit. Shpresojmë që të kemi një rezultat sa më pozitiv. Pas shumë kosh për pjekje, sorollatje të zotëris, më në fund halli u zgjidh. A, Delinda, jo u zgjidh, jo vetë vetore, e zgjidh am thuaj, se po të mos ishim ne, kishim për të kaluar edhe 30 vjet, edhe kishte për të vajt ajo kamata 30 milion, edhe prap nuk ishte për të zgjidh që. Xhada zgjidhi një tjetër problem, atë të qytetarit Ermal Mustafa Raj, në emrin e të cilit ishte faturuar një shumë parash prej 3 milion lekësh të vjetra, për një sahat i cili fizikisht nuk ekzistonte askund. Falenderoj Xhadat që më zgjidhi këtë problem, që kisha vite që nuk po e zgjidhja dot. Sa vite kishit që merreshit me këtë problem? 10 vjet. Sa? 10 vjet. 10 vjet. Po. Tani halli juaj u zgjidh. Po Roshi, faleminderit. Dhe mos hapni ndonjë sahat të dytë tani se mund t'ju kapë syri keq. Mbani vetëm atë që kishit, që ne e pam fizikisht. Faleminderit. E falenderojmë edhe ne shumë zotërin që na i besoi hallin neve dhe më në fund ja zgjidhëm. Edhe jo vetëm zotëris, po kemi zgjidhur edhe një rast tjetër. Është rasti i 18 vjeçarit i cili për shkak të smundjes të tij nuk i gëlltiste dot ilaçet dhe këta ja kishin hequr shurupin dhe i kishin dhënë ilaçe kokër. Edhe u donte ndërhyrja jon e Xhadave që ky problem të zgjidhej dhe më në fund ne t'i shpëtonim jetën djaloshit. E kujtojmë rastin. Denoncimi radhës na vjen nga qyteti Tiranës, nga një baba i cili nuk ka mundësi që fëmijës e ti paraplegjik t'i siguroj ilaçet e nevojshme që ky fundit ka nevojë. Kam 4 fëmijë, Gjovani është me i madhi që kam smur paraplegjik, zonja më ka vdekur, po bën 3 vjetë, Gjoj ka kalu me në ngjitin, fill pas lindjes, për po më thanë që truin nuk e ka prekur. Dhe moshë 4 vjeç pastaj vazhdon konvulsionet e para. Që aty pastaj i bëm skanerin, e pam që kishte një tretë në trurit e kishte të dëmtuar. Dhe thanë ka dëmtuar temperatura. Edhe i vazhdon kurimin me fillimisht vetëm me Depakin, që është kjo shishja këtu. Po. Ilaç i lëngshëm. Ilaç i lëngshëm Depakin. Sa vite ka që merr Giovanni këtë? Ai merr qen 2009 rreth 14 vjet. Për çfarë ndihmon Giovannin ky medikament? Që mos ketë konvulsione, mos bëj konvulsione, edhe për rigjallërimin e qelizave të dekura. Të trurit. Të trurit. Ky, edhe ky janë ilaçe që duhet i marrë gjithë jetën. Po, janë të ndryshme. Janë të ndryshme. Po janë të dyja të lëngshme. Të dyja të lëngshme. Sepse Giovanni nuk mund të përtypet, prandaj ilaçi Giovanni duhet i lëngshëm. Duhet i lëngshëm. Patjetër. Dhe tani që Quni Mushi, 18 vjeç, më thonë që për t'i marrë të lëngshme, rimbursimi që ka një kuot 16.000 lek, që më tako ka me ligjë si pas tyre. Ju tani, këto dy ilaçe nuk ju ajapin më pa para, por duhet paguani para. Duhet paguaj. Sa duhet paguani ju për këto? Që t'i plotësoj të unë, diku ke 20.000 lek të vjetra. Ndërko, këto dy loj ilaçe që të tjera, që janë kokra, këto ju mund t'i merrni pa para. Këto i marrë pa para. Por, që mu nuk me bëjnë punë. Por, këto nga që janë kokra dhe Giovanni nuk mundet që ti përtypi. Bravo. Që do me thënë Giovanni nuk me kohet dot në këto formë që ato ka sugjeruar. Absolutisht.
kam një familjar timin në shtëpi që është paraplegjik. Edhe tani ai ka mbushur 18 vjeç. Para se mbushë 18 vjeç ai merrte Depakin dhe Epix në shurup, form shurupi, sa ai nuk gëlltitet. Imbulon dhe skema e rëmbursimit. Po. Imbulon prap. Edhe tani që ka kaluar 18 vjeç? Simbulon sepse na kanë thënë që tani merr kokorraj. Nuk i merr më shurup. Më pa i nuk gëlltitet dot. Po këtë duhet t'ia shpjegosh mjekut. Mjekës së familjes. Aha. Pa i nuk gëlltitet, si mund t'i jap kokor? Aska asu kufizim fare. Nuk ka kufizim. Duhet t'ia marrë specialisti. Aha. Duhet t'ia marrë specialisti të ta shkruaj shurup specialisti. Mjekja e familjes do të shkojë neurologu. Po? Që specialisti e ndjek. Mjekja e familjes bën vetëm shkresat. Të qonë të neurologu, edhe aji në përgjigje të asaj kërkesës si i bërë mjeku i familje, të asënoj flakon, jo tablet. Këto dyja, edhe mas moshës 18 vjetë që ambulon skema i rëmbursimit? Si se ambulon, no. Po pse e kanë caktuar tablet? Nga që është ditu, këtë duhet të bëjë mjeku neurologu. Ndodhemi në qendrën shëndetësore në Fushkruj për të takuar mjekin e familjes të Zotit Ledian. Fëmia Titi Laçin që ju e keni dhënë nuk e përtyp dot dhe është dënuar më fal. Ai është dënuar me vdekje. Atëherë. Kjo është dënim me vdekje. Un kam një konsult specialisti, po? I cili e ka vlerësuar dhe ma ka sjell përgjigjen. Çfarë ka vlerësuar? Pacientin pra. Po. Doktori e njeh pacientin sepse ka ndjekur prej vitesh. Po. Pacienti ka qenë në pediatri, domethënë që te mjeku pediatër. Aty është ndjekur me shërupra. Ka ardhur tek ne për të qenë koherente, kemi çuar edhe një herë tjetër për rikonsult tek mjeku specialist, po? I cili i ka dhënë përshkrimin me tableta. Dakor? Fëmia nuk i përtyp dot dhe rrëdhimisht nuk e merr dot ilaçin, dhe ai nëse nuk e merr dot ilaçin, gjendja e tij përkeqësohet apo jo? Dakor. Si sidhet në këtë rast? Nisur nga kjo, unë e kam për kërkesën që ne të nejeve të mundësia e që të ndryshojmë receptën, oh? Dhe nga forma me tableta ata bëjmë në formën e shërupë. Presim përgjigje sa më shpejt të mundur. Po. Dhe do t'ja bëjmë receptën sa do të vi përgjigja. Vetëm t'ju bëj një pyetje, pse ndryshoj? Sepse është konsiderohet mosh adult. Po, 18 vjeç. Në përgjithësi për format e të rriturve ne përdorim formën e tabletës, të kapsulës, kupton, po. Lidhen me këtë trajtim. Dhe nisur nga kjo nuk them që është sënuar asnjë gjë. Pavarësisht se ai nuk i përtyp, jam shumë dakord, por një ky specialisti që e ka ndjekur për vite, sepse unë për shembull bëra recetë një herë, e kisha për lart pa recetën. Po. Ndërkohë që mjeku specialisti i cili e ndjek për vitesh, po? E ka çuar në Tiranë, është ndjekur në konsulta të Tiranës specialisti. Ai duhet ta dinte që djali nuk ishte në gjendje që të gëlltiste. Ai që ai, bravo. Në momentin që ai e cilëson të mundur që ky pacient, ky person mund të marrë dhe formën e tabletës, atëherë unë jam okay. Okay. Flas me drejtorinë. Po? Të hapim dhe të zgjidhim muhabetin e pacientit. Deli, po. Tani që pash se si u zgjidh ky rast, po edhe një rast më përpara atë që përmendëm, po, me Saatin, mendoj dhe sugjeroj që t'ja ndryshojmë emrin e emisionit dhe ta bëjmë Ixhadat. Jo. Si jo? Jo, nuk jam dakord. Ixhadat pra si jo, Deli? Jo, pra jo, nuk jam dakord. Pse jo? Po sepse jo, a e kupton që po e bëjmë emisionin Ixhadat, ne do zvendësohemi nga inteligjenca artificiale? Jo. Si jo? Po, o Deli, nuk është bërë inteligjenca artificiale për të gjithë hallet e popullit, po Rita, po jemi të rreziti, po u zvendësuam ne nga inteligjenca artificiale, do humbi vendin e punës. Mash mërë prajë, për muaj! Nuk e bën dot edhe për këtë komgull dhe vazhdoj të komgull, po me gjitha të, letë ndjekim falenderimin e babaj të djalit që ka bërë për ne Xhadat. Sot, dërikthemi rastit të Zotit Ledian Keshi, pasi problemi ti më në fund u zgjidh. Zotit Ledian. Më në fund rasti problemi që patëm i laqet e djalit, që unë ti me e përsëri në formë shërupi, u zgjidh vetëm në sajt të emisionit tuaj Xhadat. Falënderit Xhadave. Sa ko kishit ju që po kërkonit të drejtën tuaj që Giovanni të merrte ilaçin form shrubi, pastaj në form kokor nuk i gëlltiste dot dhe rrëdhimisht nuk e merrte dot as ilaçin? Po, për 3 muaj me radhë unë nuk arrita ti marr ilaçet. Ky është muaj i 4-t që unë arrita ti marr vetëm në sajtën e ndërhyrjes tuaj. Ne ju urojmë juve dhe Giovannit shëndet dhe jetë. Falënderit gjithashtu. Falënderit Xhadave. Ju falenderojmë edhe një herë juve shikues të dashur për besimin që keni ndaj nesh për zgjidhjen e halleve tuaja. Mos nguroni, vazhdoni t'i dërgoni ato në numrin e telefonit i cili është i pandryshueshëm 069-35-44-46-7. Një mënyrë tjetër kontakti është faqja jonë e Facebookut me emrin Xhadat. Deri të hënën!
fundjavë të këndshme. Natë e mirë.